sot i kemi paraqitur prokurorisë posaçme antikorrupsion fakte dhe prova në lidhje me implikimin dhe shkrimin e ligjit që zoti Blendi Gonxha ka bërë, duke qenë në detyrat e drejtorit të Agjencisë së Parqeve dhe Rekreacionit, gjithashtu dhe në detyrën e drejtorit të përgjithshëm të shërbimeve të transportit rrugor. Duhet thënë se gjatë kohës apo më një herë mbas marrjes së detyrave të larta shtetërore nga zoti Gonxha, kompanisë së tij dhe kompanive të lidhura me të apo kompanive partnere të kompanisë së tij i kanë vërsuar para lum, po themi, nga buxheti i shtetit. Vetëm në 5 vitet e fundit, kompanisë Albarente, e cila operon po në fushën e transportit që është në pronësi të zotit Gonxha, ka përfituar nga buxheti i shtetit rreth 200 milion lekë. Para këto, nga taksat tona që kanë shkuar drejt për drejt në xhepin e zotit Gonxha. Gjithashtu, ekziston dyshimi i arsyeshëm se zoti Gonxha këto para i ka përfituar duke ushtruar ndikimin e vet të palishëm si funksionar i lartë shtetëror. Nga ana tjetër, kompania ATD, një kompani partnere e kompanisë Albarent, ka përfituar në 6 vitet e fundit rreth 6 milion euro nga buxheti i shtetit. Ekziston dyshimi i arsyeshëm nga lidhjet e faktuara dhe të paraqitura para SPAK midis dy kompanive Albarent dhe ATD, se kompania ATD është një kompani koperture përdorur nga zoti Gonxha për t'i përfituar për qëllimet e veta, për t'i përfituar vetë paratë publike dhe fondet që kompania ATD ka xhiruar gjatë këtyre viteve. Kush janë akuzat që janë ngritur? Akuzat që janë ngritur janë akuzat për shpërdorim detyre, akuzat për ndikimin palishëm në tendera, akuzat për ndikimin palishëm dhe akuzat për fishe barazisë në tendera, gjithashtu dhe shpërdorim detyrës. Këto janë tre akuzat që janë ngritur nga ana jonë. Gjithashtu skandali shkon edhe më tej, kur 400 milion lek nga 6 milion euro që i përfituar nga kompania ATD është akorduar gjatë kohës që zoti Gonxha ka qenë drejtori i Agjencisë Parkut dhe Parqeve dhe Rekreacionit, po me firmën e tij. Duhet thënë që po themi me lekët e përfituara palishmërisht nga këto procedura tenderimi, mund të ishte vlerë një helikopter për spitalin e Gjirokastrës, i cili do të shmangte tragjedinë ndodhur para pak ditësh në KKV. Është për të ulëritur fakti që këta zyrtarë jo vetëm vjedhin paratë publike, jo vetëm shpërdorojnë paratë publike, por duke qenë të pahetuar dhe të padënuar, marrin guximin që të thonë që nëna kishte fajin se fëmia u shtyp nga ambulanca, apo se fëmia u vot vetë nga ambulanca, dhe monstruozitetet të këti loj në kushtet apo në momentet më kritike të tragjedisë familjare të atyre njerëzve.